Ballkani perëndimor vijon të përballet me rritjen e numrit të infektuarve nga virusi COVID-19, ndërsa edhe bilanci I viktimave është rënduar. Malizi ka rikthyer gjendjen e pandemisë pasi e shpalli të përfunduar më 2 qershor. Autoritetet kanë pranuar se vendi ka numrin më të madh të rasteve aktive për 100.000 banorë në rajon me 309 të tillë. Maqedonia e Veriut është në vendin e dytë me 167 infeksione aktive për çdo 100.000 qytetar, ndërsa Bosnia e Hercegovina vjen e treta me 109. Serbia ka 66 raste aktive për çdo 100.000 banor, Shqipëria 62 dhe Kroacia 28. Mbajtja e maskës në mjediset të hapura dhe të mbyllura është detyrueshme në territorin e Malit të Zi, përveç plazheve dhe parqeve kombëtare, me kushtin e mbajtjes së distancës fizike. Tubimet janë të kufizuara në 40 persona në vendet të hapura publike dhe në 20 persona në ambientet të mbyllura. Edhe vendet e tjera të rajonit kanë shtuar masat në rritjen e kapaciteteve të sistemit shëndetësor, ndërsa mbajtja e maskës në ambientet të mbyllura është gjithashtu e detyruar.